Unë mendoj që nëse politikanëve në Shqipëri, ju zhënë e drejtat gabojnë më shumë se sa një herë, nëse sot ne kemi në Shqipëri deri dhe një parti politike të tërë, që ka pretenduar të vinë qeveri, dhe që është financuar me para të një vëndi armik të demokracisë dhe të ekspozuar si armik ndaj gjithë normave në cilat ne besojmë dhe të ekspozuar si armik dhe agresor i kartës së Kombeve të Bashkuara. Dhe nëse në atë parti sot kemi në krye, jo formalisht, por de facto, një person të shpallur non grata për të gjithat zezat nga Shtetet e Bashkuara, dhe nëse me radh mund të marim të tjerë dhe të tjera që vazhdojnë të jenë në skenë, vazhdojnë të pretendojnë të marin vota, vazhdojnë të pretendojnë dignitet e pasërtie, ku diun se çfarë, atëre kush jemi ne me çfarë të drejte që t'i privojmë qindra mijëra shqiptarë nga e drejta elementare për të formalizuar të ardhurat e tyre nga puna në zez në vendet e huaja? Pse? Dhe kush jemi ne që t'i paragjykojmë 99% të shqiptarve për shkak të atë 1% që është pjesë e gjithë këshillave që kanë të bëjnë me trafikun, me krimin organizuar etj. Etj. Ne nuk jemi askushi që t'i privojmë shqiptarët nga e drejta për të formalizuar të ardhurat e tyre. Ne nuk jemi askushi që t'ja bëjmë ferr jetën emigrantëve që nuk sjellin dot kursimet e tyre këtu se do të kalojnë në 1001 filtra. Ne nuk jemi askushi që t'ju themi për shkak se ju s'mundeni. Jo. Dhe kush janë ata që na thonë ne që Shqipëria s'mund ta bëj këtë sepse shqiptarët janë kriminela? Natyrisht që unë atyre si vëfaj, sepse këtë ja kemi bërë ne vetes. Ja kemi bërë ne vetes për mes politikanësh, të cilët nuk kanë lënë gjë pa bërë për ta nxirë dhe shkatruar imazhin e Shqipërisë dhe të shqiptarit, për të luftuar kundërshtarin këtu, por me një kosto të madhe që e paguajnë të gjithë shqiptarët, sepse Shqipëria nuk është as vendi i krimit, as vendi i kriminalëve. Shqipëria ka xhagajduet e vet siç ka çdo vend tjetër, por atë që i bëjnë Shqipërisë vetë shqiptarët, disa shqiptarë, këta shqiptarë nuk ja ka bërë asnjë armik. Dhe këtu shtoj patjetër edhe ata të cilët marrin përsipër të bëjnë ndërmjetësin apo katalizatorin e të vërtetave dhe të gënjeshtrave me opinionin publik që kontribuojnë shumë për mjegull dhe për gënjeshtra. Kështu që amnistia do bëhet, ne jemi të këmbgulës, por dhe të duruar që t'i pastrojmë të gjitha ato cepat nga çdo lloj pluri apo çdo lloj iluzioni optik se aty ka plur e pastaj secili do të ketë bindjen e vet. Por një gjë dua ta përsëris. Unë këtu jam i zgjedhur nga shqiptarët, unë përfaqësoj shqiptarët. Nuk përfaqësoj në një shtet tjetër dhe as nuk jam këtu si shprehje vullneti të ndonjë populli tjetër. Që të jemi shumë qartë.